Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi dhe sot në këtë të mërkurë të datës 15 nëntor 2023. Mirëmëngjes, koleg. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të shoh në një formë të shkëlqyer. Kam fjetër për mbysë mbrapa. Bukur, bukur. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ha, ç'u bën? Asgjë, punohet. Si ke fjetur është pyetja? Un kam fjetur drejt. Ha, drejt. Varg. Po ai? Në shpinë vetë është përgjigje. Në shpinë e tij. Ata e dinë që un jam vetëm. Je vetëm. Ai diku në botë në shpinë e tij, pra. Diku gjendet shpirti binjak. Domthon thuhet që në botë ekziston. Sa jemi 8 miliardë njerëz? 8 miliardë e ca. 20 sa milionë. Ekziston një njerëz identik si ty. Nuk do funksiononi dot. Nuk ka rëndësi, ai funksionon televizion tjetër. Nuk ka lidhje, apo jo, kolega? Kjo është e vërtet, wow. Në rastin tim ka më shumë se sa një identik. Unë takoj vazhdimisht njerëz që më gjajnë shumë. Ah, kjo është e vërtet. Nga flokët apo nga TV? Nga çdo lloj, nga nuk e di, nga kryesisht. Sidomos kur le pak mjeka kështu, më thonë na duket si thaj. Po. Është një fytyrë e zakonshme që e gjen në produksionet e Hollywoodit. Ne kemi me fat që e kemi këtu. Po, faleminderit. Është doma pjesë një telenovel turko-amerikane. Turko-amerikan? Po, figurant. Jo figurant, jam aktor kryesor. Ç'a do mbash shpatën? Utorakun. Ore, ndrojnë armët e luftës. Ka ndruar, domethënë, ecin me teknologji. Por, nuk e di, një nga gjërat që më ka manitur shumë, në kohët moderne, dhe unë kohët moderne i shoh, ose i daloj në basë rënjës murit Berlinit, kur ti nuk ishe projekt. Lërë këtë punë, domethënë, por, një nga gjërat që më ka habit më tepër, sidomos si zhvillim teknologjik, ka qenë karaoke. Karaoke. Mban mend apo? Ka qenë një kohë, domethënë, mbas fjalë kryshit, ishte karaoke. Unë kam bërë shumë shpesh karaoke. Po ti ke zë, Keli, se unë të mbaj mend në prato emisionet të dikushme që Keli këndonte. Po pse je xhelos? Po ne ka të drejtë, edhe unë kam pasur kur dikur. Kam qenë aty kur ka gënduar. Kam qenë aty. Po kam qenë aty. Ai në Lëvor? Po ka gënduar te taksi rezervuar edhe. Jo, edhe tek kombinat qo. Po ke kënduar si jam qenë bukur. Si jam ula kopja pi bela del mondo. Dhe vetëm e more qafë dhe atë të shkretën, më që ishte vërtet bukur. Por që atëherë u bë deputete, më sa rot. Kemi pas gojë zhvillim. Por zë ke? Kam, edhe vesh. Me dhe vesh, po. I ka vesh, po nuk i ka halal. Ka vesh deri. Ma, tani nuk i ka halal. Mund të vesh nga këto dhe gjërë. Me gjitha të, ka raste kur bës të rvide njëri ju. Dhe bët mirë të... Që mës bëj la figur dy mea. Se kishim dje nga Alas, kënderi. Po, një nesër se sa ta gjithot. Po. Por karaoke duhet të bëni fillimisht në shtëpi tuaja. Që më pas të jeni gati për të dalë para publiku. Po, bëjnë stërvitje. Dhe në shtëpi mundohemi të zbrazni edhe nga felinët, edhe nga kafshët e tjera. Mua më kam bërë një herë një loj rengu, një kurth. Nga që mora mikrofonin në dorë, tani do kemi karaoke. Nese, dhe më në... Dhe të shojmë tani se si bëhet karaoke. E shojmë. Jo, nuk është tafusim dhe... Samir, është ai momenti që qeni mallkon veten që ka lindur qen, sepse nuk jam breshk, sepse jam lakurish nate. Qeni mallkon. Qeni mallkon veten se jam te kjo familje. Po pikërisht, pra nuk e di. Por koleg. Urdhë. Si ke fjetur mbrëm? E përmbys. Përmbys. Dhe i mërdo. Aba, ta shikjo, shiko. Po... Nuk është për të lozur, e kole. Nuk e di, nga smova lëviza. Po, shiko, ke 30 vjetë që do këtë punë, nuk e di se si. Buti mikrofonin. Burat gjithmonë nga smojnë një gjë me dorë. Që se do të dishtë. Shqy që lindën bura, kemi me qatë duhem. Qatë. E ke vënëre gruan si ka fjetë mbrëm? Gruan të ndë, more, si ka fjetë mbrëm? Po, jo më dha, nuk e di, ta pyes. Ne flem veç, unë flem veç, ajo flem veç. Mendova se mos flem dhe ajo më shumë jashtëqe. Po, kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Ose ke ndoj një këshuti, ke një rast që flem me pakjes të? Po, se di, unë përshëm unë flem me 4. Me 4 qarmi? Jashtëqe. Unë edhe atë që kam, e dua 5. Ua, po së të dhem që vikanja. Asë një gjë, po s'kam ko. Po, shiko, ka dhe gra, për shëmbull, që në krevat më bajnë shumë jashtë. Më shumë se një jashtë. Më shumë se një, dikut e tetë.
Po nuk e di sepse un fle shpejt, fle me pulat dhe zoan po me pulat. Kuptova. E gjen në gjumë dhe e gjen në gjumë. Po ti kolege ke parë si ka fituar bashkë? Patjetër, patjetër. E imja flet nga estetët flet si astronaut në këmbë. Po ta vështrim shumë estetët. Po pra, po pra. Ja pikë e shikre vaje. Dhe nuk vuan fare nga kjo cervikale, fare. Famin. Po shikon që duhen mbi 4. Duhen, duhen. Ne e ta ndjek. Mbi 4 janë shumë, 3 janë shumë. 4 them jam tamam. Pastaj është grua, kolegë. E qartë. Në ndodhë, në ndodhë. Përveç ati pirunit, gjithdo gjithë tjetër në ndodhë. Po. Në jetë, futja këtyre e stëkve në mes këmbë, është një shpikje shumë e mirë që kam bërë gratë. Po. Në basi, marrë dhe ne u këtyre në rutinë, kuptohet. Apo, në përpara, futë shqip, ne si e stëkve. Nuk ka nevoj, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Në mënë, kotë nuk thosht aji si konkuisë. Tadori në Amerikën Latine. E kuptohet, po. E shkëngë Bon Jovit, besoj, po, besoj të kujtohet. Tani, ka disa, unë kam një, ma dje dhe kolegu e njef shumë mirë, dhe një nga gazetarët më të mirë shqiptarë, tani po të mëj mirë, sepse ndoshta kjo më të kjo i laritet, janë dhe fotografët, fotografët e gazetarët tjerë zakonë, fotoreporterë. Një gazetarë i shkëllqyër i kësaj fushë është Armando Babani, i cili duke u thuar në një avion zyrtar, dhe më thëmë qeveritar, u dhejsin asaj kohë, jo këtë të sotmin, e zuri duke dalë nga banjo, tek më bërthente... Palarduar? Po. Palarduar? Dhe i thash, kër e bëri foto, foto nuk e ka publiku për arsye etike. Por... Me atë foto ka bërle, ka bërë në Shqipëni, ka bërë. Kër e pyeta, o mamë, si e ke bërë këtë, ta gjithë burat qiptarë, ta zingjirin e më bërthejnë. Kur janë në koridorë, nga djetë. Shë thjeshtë. Dërsa, larjen e duarve ne kemi kuptu vonë, para se të nga hapeshin dy kapituit për integrimin në bashkimin e Europian, Madi nga ka bloku Greqia. Ato që nga i blokoj Beleri. Nga ka bloku Greqia, larjen e duarve. Në më dhe, vetëm Shqipërisë mund t'i blokojnë këto dy kapituit e integrimin, se është futi hidraulik në burg. Sa serios e. Êshtë një popull shumë serios, dhe shtete serios e me gjitha. Me gjithë, ta është për i lajmë duar, të prea. Po, atje. Por ka një ndryshim, si i lajmë burat dhe si i lajmë gratë. Unë ndryshoj se i burat mendojnë shpesh, mendojnë që duhet lajmë vetë. Okej, leti shojmë, leti shojmë. Më dukë mua, po ajo grek që zgjidhë burit zë vetë. Dhe do të vi një kohë që zhvillimet teknologjike do të nxjerrin jashtë funksionit shumë profesionet lashta, të cilat kanë lidhje jo vetëm me burrnin, por mbi gjitha kanë lidhje me mentalitetet. Për shembull, zhvillimet teknologjike mund të nxjerrin jashtë loje, për shembull, sekretaret. Mendo një shef, ti është i martuar dhe nuk ka sekretar në zyrë. Mos me pas motiv me shku punë. Po, pra. Do këtë një grua më të... Ose do shoj pas taj rotull në profesionet të djetë. Do të apsojnë këto sektorët e tjerë. Roja, për shumë. Jo. Ose, për shumë, do dalin një jashtë funksionit berberet. Wow, si dhe avoni? Berberim ka dalë jashtë funksion. Ashtu, duket. Kam tisa vidis, takoj. Duket. Por unë kam përshtypen që kolegu të nuk i rritën flokët kur. Sigur i rrinë kaqë? Jo, kam gjithmonë dritë elektrike në shpi, edhe me makinë. Jo, kjo këtu ke drejtë, nuk i rritëm, po i zbardëm. I lyje me të bardëm, ka dalë moda platinë. Dhe një nga profesionit e dalë, jashtë loje, si që po delë, po thuaj makinisti, ti e di që është makinisti. Makinisti është aji i trenin. Aji shoferi i trenin, bravo. Do dalin dhe shoferet e makinave. Si të dalin? Dë dalin. Pa do kanë dalë, që ta që? Makina do levizin pa shofer. Po jo, edhe ta që pa shofer levizin. Se shoferi taksis, një dorë ka cigare, një dorë telefon, erdha, sa të zbrez të rrypik të. Po, aji është i autoshkollës, mëse erodhe. Por shoferat e makines do dalin një ashtlohet. Ne do komunikojmë, do i themi i Albania, më qo në pikën kajtë. Me i Albania? Po, normal, që më qasim, ne do komunikojmë me i Albania. Wow. Po. Unë kam fillu që përgjë... Bajman pasuordën se nuk njësit makina, për nuk edhe pasuordën. I kam kërku i Albanis gjithë fjallimet e pandemajkos. E i kishtë? Jo. Kjo të regojnë që punët në pas nuk shkojnë ajtë mirë se që me ndërëm. I kete dentisti. O, më falë. Më falë, e shë? I ka ruajt uraj në server. Por, letë shojmë se kur makina lëviz pa shofer, të pak.
Na kanë ndodhur gjithë pak a shumë. Ty kur, ti nuk e lëviz kur makinën tënde nga garazhi. Shok në form se ata dy kemi pas gjithmonë. Ne më ka ndodhur një herë që duhet të shtyrim makinën time dhe mbas një çare kore 10 minuta vjen njëri ta kabinë ora tha, po uli më frenat e dorës. Uli frenat. Janë gjëra që nga jeta. Pas pak, në studio do jetë Anila Bisha. Anila Bisha nga shtëpia botuese Media Print dhe Dritan Egro. Për të na prezantuar disa titujtive. Egro nuk e kalon dhe shumë, tu ești historia në studios. Historia në studios, autor, po. Sepse sot qelet panairi i 26 i librit, dhe shtëpia botuese Media Print do na prezantoj disa tituj libra që do jenë prezent në këtë panair, dhe Dritan Egro do na prezantoj botimin e ti Tirana 31 qyteti. Fantastik. Më pas do prezentojmë një insert të bukur. Për parë se da prezentojmë insertin, le të bëjmë një lloj kuici të shkurtër me dijet e kolegut në lidhje me pëllumbat. Më thuaj tre raca pëllumbash të cilat ti jo vetëm i nje, po dhe i ke mbashtruar. Atëre, Balli. Balli, kjo është e Elbasanit. Kjo Balli është shumë i famshëm, është po. Kara. Kara. Edhe Komlesh. Po Hunder. Dere, ta kam lënë ty. Me vërtet këto janë... Komlesh janë ata që kanë disa pendë të këmbët. Po, të këmbët. Po. Si se tjetra? Kara. Kara. Po kjo? Nga etimologia fjallës nuk e marë për si. Të zi. Kara vjen nga turqishtja, izi. Izi? Ka qenë një titull që e vendoste Perandoria Osmane ndaj armiqve të vetë, por që kishin një lloj niveli, që më të dishin bujar lokal, që dinin kunder. Po, dhe si se tjetra? Balli. Po balli ju kanë ballin e madh? Jo, kanë shenjë ball. Me vërte? Po. Si e kanë si atë indianët, shenjë puqe? Sa kuriozet i e gocë. Martohu me një qefli plumbash? Gjdo të djele në... Qefli plumbash? Në mes të Tiranës, ke parasysh Avenirën Stemin? Nuk kam më plumba, për fatë të kesh nuk e di përse... Të djelave dilin të Avenirën Stemin. Po s'ka më? Të vetmin vebitari të mirë qënë që bërë të Avenirën Stemin, është në zirin plumat edhe plumat e ndjenin Avenirën Stemin nga afer. Po për fatë të kesh nuk kam më, nuk e di përse, por i kanë hemuar. Avenirën Stemin, pa. Ndë njerë plumba s'keni patur, besoj kolegë ke patur në shpi, ama... Unë nuk kam pasur, po fole plumba shkam prish shumë. Ke prish. Pa tjetër, ves plumba shkemi homer, pa. Hajen. Po njerë kemi gatu dhe një plumb, po arun të aqironim. Oso. Kolegë, plumba që ke patur ti, ka marrë pjesën ndë një garë për shumë? Jo, po. Kam marrë një pjesë një garë vetë vrasje, të dhe nuk odhë nga balkonit të tre. Okej, federata... Po, se normalisht duhet dhe u shyre, më burë e masere. Federata e pëllumbave të postës në Shqipëri zhvillojnë gara ndërkombëtare. Dhe pëllumbi Edmond Rushitit ja ka dalë që të vinë nga Berlini në Shqipëri si pëllumbi i parë fitues me medalje. Pra, ka marrë medaljen. E në fundë që ka marrë nga Berlini Shqipëri, kam dru 4-5 avion në aeroport dhe Vonesa. E për pëllumbi ka dru për një javë dhe ka përshkruar mbi 1.400 km. Ua, ua. E qudishme. Ka një të mjekta, se ka nuk bëjnë as kontrol, as check-in, as pashaport. Ka në problem, rrugës i gjuetarët i qëllojnë. Po, ose dhe ngordin rrugës. Gjumë fiturën, që e lardën? Dakor, dakor, po dhe gjuetarët një dhe lodhen, nga njërë nga lodhja, pastaj, se kanë i bot depresive plumët e postës. Ashtu, e? Po, të mendosh, për shumë të kesh ngarkuar një mesaj, të cilin do e qojsh... Mesaj mi, po pako, është problem për kjoj, po pako, pastaj. Me pako, pastaj. Kesh një lavatriqe, me vetë. Lavatriqe, nga këto tleta. Dhe pëllumbi fitues, e dini se si quhet? Jo. Ka një pseudonim tjetër, po atë do t'ua them pastaj. Jo, thua, thua. Valiant quhet, Valiant. Tatjana. Valiant. Valiant. Valiant, po. Valiant, është... është pëllumbi... Fitues. Fitues. Është e qartë, e qartë. Pas taj, në bas plumave, ti e di që ne kemi mbrit nga, kemi ardhë nga Leleku, apo jo? Jo, ka rënë kjo teori poshtë. Nuk kemi linë durat nga Lakra, asë nga Leleku, dhe nuk kemi ardhur edhe si një durat. Po nga kemi linë? Nga dy prinder, të cilët dikur janë parë, janë pëlqyer dhe... Dhe, ha, ha, të kjo dheja është, pëse fute i Lelegu të dheja, dhe më nga është e gjitha. Qësa kolegu, jastiku, nuk përdori dikur, por mame dhe babi. Me gjëtë, e hapa fjallën e Lelegve për t'ju thënë që Leleg ka në Shëngjin. Edhe tek laguna... E Karavastas? Jo, e Lejshës. E kune Vajinit? E Vajinit, e gjitha e zona atje, dhe më thënë, sepse aty do të ngrijet edhe një kamp Lelegës. Ne, në mënyrë ekskluzive,
6 muaj përpara se të ngrihet kampi i emigrantëve. Kemi emigrantë në Paris që vinë në studio. Po. Ai vjen në Shqipëri sepse kërkon që të integrohet në jetën shqiptare. Kërkon punë, madje edhe në televizion shqiptare, ai quhet Valerio Lundini. Një personazh i njohur në mediat kombëtare italiane, bëhet fjalë për një komedian, për një shkrimtar, për një autor, drejtues programesh etj. Etj. Të cilit i ka ardhur shpirtin majtundës. Në Itali, po ne duam të ikim gjithë këtu do të vi këtej. Ai mbasi mori vesh marrveshjen që ka bërë Italia me Shqipërinë, ka vendosur të vinë në Shqipëri dhe të kërkoj punë, të kërkoj fatin e tij në Shqipëri. Fatin kush e ka? Fatin, po e kërkon Valerio Lundini në Shqipëri. Po kërkon fabin e tij në Shqipëri. Fabi syt kështu. Po. Mund duket shumë i madh, por duket mosha juaj. Jo, nuk është aq i madh, është mosh shumë mosh për ty 37. 37, 37 në plus të vëshë, do më nëse se ka të eqin të vëshë. 37, 37, sinqerisht. 37, pa. Tregohu i sinqert. Valerio Lundini në Shqipëri. Për kokë të Valiantit. Po. Ne do bëjmë një intervist shteruse me të. Se shteruse, në mesi e kemi pritur. E kemi, jo, do i shterim gjithë, sepse në fund fare i do këndoj këngën A kanuj këto burime. Është dhe muzikant. Është dhe muzikant. Po, ka bërë disa këngë. Ka bërë dhe një këngë. Atere, këngë ka shkodra? Ka pas dhe një këngë për kokainën. Për kokainën nuk ka pas vetëm Valerio Lundini, ka pas dhe Eric Clapton. Varet kë preferon tyde. Kokainë, që e tajo Eric Clapton. Yes, kokainë. Tani, do në dali koha të gatuajmë, apo që deshëm? Ndoshta po, ndoshta jo. Gjise si, ne kemi një supë me patate dhe mishë të grirë. Nëse s'na del koha, buke djath, e do madhë. Qa është sot, e mërkur? E mërkur është. Po do ke tepruar, jo nga dje. Pa, me si. Jo, s'ka tepruar, se di kishim të artën. Ashtu, e? Tani, dy do thoni... Po se unë ha gjithmonë gjithë të djeshme në shpi, dhe më rrëm të djeshme mirë, po kur është e mirë, e djeshme dhe hadhe pas nesër. Duhet ta ketë në mua, nana, me siguri. Kjo foto nuk ka mishë të grirë. Nuk ka. Po ka copa mishi. Ka copa mishi. Më kjo është më mirë akoma. Kërkova dje. Nuk ishte mish grirë, po s'punon të makinë. Patate me mish të grirë. Kërkimet e tua, ose ti merë të pare që gjem. Kjo është kërkimi, në më mërë. Ose kërkon gjellët e website i postës shqiptare. Po, kërkova di unë, për zotin, kërkova gjellë, këshu supë, se po bëtë lëmsh. Supë me mishë të grirë dhe patate. Po, që doli kjo? Doli kjo, e bara ishte me të ndrejtë. Por ama ka ngjyra. Ka ngjyra, dhe më thonë, është e sigur që ngjyra të dalin fiks në foto. Po, po. Edhe shia, po ashtu. Gjithmonë na betohet ditë për ditë, në basë pytjes a jeni të martuar, kjo është e sigur të është e dita. Jo, s'keni përvuar kur, që që bëjt bere atë. Pas pak do flasim për Tiranën, tri jetët e një qyteti. Por jo vetëm dhe për disa tituj mjaft interesant për fëmijët. Mirë. Atëherë vetëm pas pak, me Nila Bishën dhe Dritanekër. Qa këngë kemi, se s'na e the? Urdo? Qfar këngë kemi pas pak? Kemi zgjedhur Rolling Stones, Painted Black. Okay. Pse do të thua shti? Pse? Për t'ju përshtatur moshës së Valerio Lundinit. Mendova se shijeve të Arditës, por... Ja, Ardita nuk e ka këtu shijen. Ardita e zgjedh këngë italiane vetëm kur s'ka italian në studio.